Që mos prekon edhe në... Jo, se prekën këta e din, edhe mu manin shumë. Që të valzojë në që thash një, që kurt humorizi shpesh? Hajt. Një plak, të ec rrugës, edhe pëp, pa hiri porv. E këthen kryt që lë një zëzak, e këthen kjo kryt për i marës edhe thot, i thot vetit, ku ku qy që anë shkro me bono. Do me thonë, humorizio që kjo, vëdhen. Ti për një fadilin, të polin. Po. Ja kalona me qikës princesha. Po e di, e një. Edhe e pysin, o birë, pse ja kalona me qikës princesh, tha, a, tha, ngëf mirë, tha. Ja kumlon, tha, me princesh, tha, që kur ta thirë burri vetë, tha, e vija la është aty, burri vetë ja bënë princesh, tha, a ja, tha, me kup, tha, prej një. Shumë i fort është. E ma, e njësë, për një me e kalon e minë qikës princesh. E di, e di. Shumë e ama një mje, pse jo. Ade, fef najfore, qëtë? Najfore, pret besa, dhe një këmë ditë pjatë, be. Unë e di një po shpashtë. Qëta ka zënjo? Ja, qëta ka zënjo? Ha. U shku shqiptare, me dhinë përdore, me dësë New Yorkut. Po. Me dhij përdore shikus, kësi me dhij. Me dhele. Ja, dhij u konë. Dhij, po tash. Oke, okay, që me dhele u konë. Me dhele ka shku me gjithë New Yorkit. Edhe u hi lodhë që shtu me një hotel, ka thonë, pala, keni dhoma t'lira. Recepcionisti ka thonë, po, ko, po, dhele në du t'me lonë, këto se s'mun është me shtim dhomë. Ka thonë, okej, okay, unë e pelot dhele, po, aman, rrunë ma nëse nuk bëm me muhë. Po. Ka përle që më stanin se na qëtu jem. Shkona e në dhëmë, flenë, në tokë flenë, qa që latë, hetë se këshirë dhëmë në tokë flenë. Shkona nesit, më nxezë, me pagu, thëtë, në falë me abëm, pagesën, atë, ta po, më rësaj kom, tojnë. Tojnë. I ki 1500 dolar me pagu. Ky thot, që ish bre 1500 dolar, pëse ka qëtrejt. Thot, valoj ke flejt, në ka oq, Louis Vuitton. Ky thot, pasha, zotin s'kum flejt, në të kum flejt. Ky thot, recepcionisti thot, për që aty e ke pos, pëse nuk e fjet. Tani plus jelon banjo Versace, ky thot, mare nuk jem bla, heq që e hera për më vjen, se direk kum fjet. Ky thot, që aty e ke pos, pëse nuk jelo, jam ledh, shtu krejt. Thot, okej. Okay. Që 1500 dolar, po tash ju mi keni mu 2000 dolar bërgj. Recepcionist ju thot, pëse na 2000 dolar ty? Pse ma keni nëzonë dhijen, ma keni përdonu dhijen, delen. Ky thot, pasha zotin se kena prej. Ky thot, që e keni post, pëse keni prej. Prevaranti! Poleron. Shumë e rron. Që do fa e keni post, pëse keni... Po dhe... E ta ka zërë një. Kon, Ade. U kam Bedria, se unë një olo personajëve këtë gjithë ka një jamën. U kam Bedria dhe bje me flajt. Edhe ta më bje me flajt, vishku t'i bje një zo. Bedris gjohë, Bedris gjohë, i qenë sytë kë, e këshyrë në përdhoma të. Êshtë pak e gata, më së mërzit. Ja bën, i qenë sytë kë, e shë kur gjëmë dhomë, flajt. Bedri dhe thëtë se a këgjënis me pa haluca. Im shirë sytë këtë dhe nënë tjetër. Që vjen prapë, zoni, Bedri zgjohë, Bedri zgjohë. I qirë sytë këtë, op, është e fantazmen. Thëtë, Bedri zgjohë, thëtë, pëse mu qumë? Thëtë, qurë qashtu të puna? Thëtë, po qa ki, qa halje ki? Thëtë, i ki 50.000 eurë në gjirë lëgari. Meri paret edhe shka me lutë me aparata. Kemi të Kemi të fishu, Bedri, kemi të fishu, e thot kë anë bre, edhe të qohët kë Bedria shkën me lutë me aparata, kërët parën, kërët dytën, kërët tretën, fitën, i bën dy fesh parët, këllet, Bedria e njën të në shpe, sa bama se të natën të lutë me aparata, këllet në shpe, ta man bjen me qitë krytë në krevet, veç kërët i bjen fantazma prapë, thot, Bedri zgjohë, Bedri zgjohë, thot,
Kur zënaj, thot, qo bedre, thot, që të shpinë shqitje, qysh me qitë shpinë shqitje, që ashtot bedre, hezë, thot, më zlua e gare me mu e këthet krytë nënë tjetër, bedre, zgjohë që të shpinë shqitje, thot, e këthet këtë krytë, thot, pse me qitë shpinë, thot, shpia të bënë 50.000 euro, nëse qëtë qëtash me shqitë, thot, 500 ka me të bu. O, kjo thot, okej, okay, në regull, e pap, e mere qëtë ato, for sale, avdine në shqitja, pap, pap, mas 2 orë dhe u shqitë shpia, 500.000 euro. I buni betria 600. E, i marë parët, kjo, i mbjellë sa të veta, edhe shka në hotelin ma të mirin, për në hotelin që ka poshtë edhe kësine, edhe me bidgjës dhe me tripa, këpëten? Oh. Edhe, qëtë, betria, ta mund të shtrijet me flau, me flajt, u lau, pasru, ranë, gjëmë, veç ku t'i vjenë. Kam të asma prapë, bedre zgjohë, thot, pse? Zgjohë, bedre, thot, edhe që të thot, shko me lutë me rëllit. I thot, kuj, ma, thot, po, pse, i thot, se si të shkojsh aty, si të që të rëllitën kemi dyfishu parët, i thot. Edhe nërit dhe tri amenon, thot, a me bu, a mos me bu, thot, që ty herë, s'ma ka qitë keq, hajt, po, thot, ta ngoj edhe një herë. Edhe qëllë, bedria, veshët bot, gati, opa, edhe shkon pusht. Edhe këllet ka fantazma, i thot, okej, okay, i thot, që ta shti shka me bona, i thot, që te thot, 22, bedre. Okej, okay, i thot, kë, 22, ka i gjumë gurt, silën dhe leta, edhe anisim të e këshyrë. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, unal. Edhe këthet ka fantazma i thot, he? I thot, për pak, bedri, për pak. Për pak. Për pak, bedri, për pak. Më njëse, kjo, ati në tonë pak me të shome, ase, të unë zirë këto, kjo e tonë pak me të shome, o bimbo. E di, prët, e pak alë dojë qa shome në. Hajtë. Pse? Pse? Osa e fort. Hajtë një pytje. Pse e kalon pula rrugën? Se kalon pula rrugën. Po. Për me dola ne. E, kur del që, kur del knusin asfalt, qka bëhet? Kur del knusin asfalt? Qka bëhet? Knon. Jo. Preta, edhe dy mundësi i kam, ata përdojnë mikon në balje. Kur del knusi, kur del gjelin në asfalt, qka bëhet? Kur del gjelin në asfalt? Ja, mësë ma, mësë spemenoj të trunin. Knos, dhe për që ka më bëhet? Knos. Unë e menova që qka bëhet, qka do? Shkon një Kosovar në Shqipni po shëndeti. Edhe hem me një restorant nga ofër plazhës edhe thot ba blek një pizz. I thot kamarjeri okej, okay, a dën pasjel edhe tabaskon? Se di kjo qka është tabaskon, i thot krej qëtja se di ka unë. Ja bjen pizzën e kop kjo tabaskon, ja qëtë. E ha një.